Krishnit, po du më nalë të sështja e 90 ditëshit. Qush është kjo 90 ditëshit? Po flasëm për 90 ditëshin nëse hinë në zonën Schengen edhe rinë 90 ditë pa u këthy. Apo edhe nëse del dhe kthehesh për sëri, por duhet i numërosh ditë të ca ke qenë brenda një periudhe 180 ditore. Okay. Pra, brenda 180 ditëve nuk mund të qëndrosh në zonën Schengen qoftë nëse shkon një herë, apo hyn e del, më shumë se 90 ditë. Domthonë, për 180 ditëshit, s'ka më rëndësi, s'është më rëndësi, a i vështë që hi edhe ke dal, po për 180 ditëshve nuk u zonë 90 herë me najtë me flajtë. 90 ditë. Mund shkosh që ndrësh 90 ditë pa u këthy dhe duhet këthesh, ose mund shkosh disa herë e që në shuma e atyre disa herë vështë 90 ditë. 90 ditë. Brenda 180 ditë. 180 ditëshin e dytë e fiton 90 ditëshin tjetër pastaj. Pra, 6 muaj në bloqe, 6 mujore. 6 mujore. Që ka ndodhë për cilës ditë logaritet kohë e qëndrimit në brana Schengenit? Dita kur hynë. Pra, dita e parë logaritet dita kur hynë në shtetin që është antarë zonës Schengen, dhe dita e fundit logaritet dita kur delë nga shteti që është antarë zonës Schengen. Pra, kur delë nga zona Schengenit. Prej ditës parë që hinë brana, di njëtë si dit e qëndrimit... Është dita parë, dhe atëherë fillon të logaritet edhe 180 ditëshi, përveç se 90 ditëshi ca mund të qëndrësh. Qka nëse shkelet kjo? Nëse shkelet, ka procedurat të ndryshme. Thirja është që të më shkelet, por mund të deportohesh në Kosovë, mund të hysh në sistemin e Schengenit dhe të kesh ndales për 5 vite që të hysh në zonën Schengen, të vendoset e njëta si dëshmi në pasaport, dhe mund dënohesh edhe me mjete monetare, deri në 5.000 euro, e cilja nëse nuk paguhet, ka kamat dhe deri sa të paguan atë shumë dhe kamatë nuk mund të hyshme në zonën Schengen. Do me thonë, përveç që në aspektin financiar, penalizosh dhe në pasaport? Mund të penalizosh e në pasaport dhe në sistemin e Schengenit. Pra figurën nëse cilin vend antar që ju keni shkelur, keni te kaluar qëndrimin, apo keni keq përdorur liberalizimin e vizave nëse punoni gjatë asaj periudhe. Është përfolë shumë se përket edhe që është se dokumentacioneve. Gjithë shka është e pasartë. Jo dush me pas në gjërë logari, jo dush me pas rezervim të hotelit, jo dush me pas to. Jo të gjithë njerës kanë mundësi me bërë rezervim të hotelit. Se ty për shumë të shkonë dikon edhe do me shku me zhitë në hostel ma të lirë, ose pikrish në ditën kërë ti më rinë aty lirohet mas ditët, ti së më nëshme pas një fakturës në dokument që i ke rezervu. Po du me nalë pikrish të kjo qështje. Cilat e në dokumentat e nevojshëm përveç pasaportës? Që në vëjitën, se tash po flitët gjithë ka, gati visi stanë dhe fakturën e rrimës dhe të mësë.